Djalë zotni këtu po bëj dënime shaka gjëra kështu, ju bëni këto dallavere. Jo ore vlla. Ça bëni? U kam vëllezër. Kardari, kardari Vlorës se bën dot rrot. Në drejt. Ha? U e mëri, u çuna. Ça bëni ju ore? O do marrësh vetëm qafere, o çun. Ore, le ta marr vetëm qafun, ore, ç'ke për këto gjëra thua ti ore. Ore, u përgjigjem të janë me kamerë. Gjeto. Iliana. Qoftë se kam bërë unë gabim në një gjë, jam dakord. Nuk ta mban vlla. O ma mban vlla, do ma mban, o zemra. Ore, mos u merr me komentuesit ore, unë të thash me me sugjerime, Po ashtu, po ashtu shoku jone, jo bota, se çfarë thot bota nuk më ndjen. Nuk e di. Po vlonjatët, gjithë vlonjatët kudo që më shikojnë, hajde re pi kafe, hajde për dreka për darka, unë tani do kapen me mua ata pse vë unë këtë. Pa, Ore, ai që vlla, është aktor, bëj- Ja, unë them që sekondë. unë them që jam ban. Ore, dëgjoj sekondë. ore. Dëgjoj mua këtu, ai që është aktor. Po, Jo auto. Dëgjoj mua këtu, o profesor. Në radhë parë më hidh çika të avionit ti mua se ke harruar të më hedhësh avionin, e dyta. Keni bërë dënimin si duhet, nuk harroj gjë unë. Dëgjoj këtu. Dëgjoj mua. Jo, dënim, dënimin the, Nuk jam ban. Jam ban, jam Jo, ban. jo, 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 nuk e pranova fare dënimin unë, është tjetër histori ajo. Vazhdo Po, program. Oho, pronar. Do avionin e ti si Klevisi tash? Ore po ti the o pronar ti e ke avionin e the. Edhe babani e tha. Dënimi, dënimin që bëra ditë që si Që gjë nuk folën kinezë. Kinezin, ore. E, Po, ti si kinezë. kinezë, tani dëgjoj se e ko, se kjo është temë serioze, nuk është temë kështu variles kjo. Unë të sugjeroj bëje pronari nga Vlora, jo pronari i Vlorës. Ore vlla, ai që është gangster i gangsterave, ai që është gangster nuk merret fare me mua për këtë gjë. Kështu që mbylle këtë muhabet, mbylle, mbylle, mbylle. Nuk e di, ndoshta ti i bëre presion dhe ai mund të hajë presionin, nuk e di. Jo, Sa jo, profesori ka gjithë, një po rrije edhe me presion lajë tash mua, nga beto mua, profesor, kush lere më shkel- privet, ore kush më pronar, ore të na shkel- lodhet jo vllai, lere tani më na bë kosi kardera aty lajë vëlla, lere tash do luaj aty o shok. Dale këtu jam një person që kush kush më shkel me shenja gjishtash këtu, e kush më shkel me këmbë, unë e heq dorën, ama e çoj në vend tjetër, jo ta mbaj aty. O zot i madh, o zot i madh. Ore, bëje pronarin nga Vlora, t'kam vllari. Okej, do ta bëj unë, nesër. Tashi. Ore, s'po them tani, unë po ta jap sugjerim, o vlla. O të 44. E kupton se është një lloj si ta bëj Klevisi, pronari i Çoles. Lëre mos e fut Klevisin, se Klevisi s'po ashtu gjë. Pse pse pse? Me çaj kemi, o vlla, do luajmë, do bëjmë lojë. Nuk e di re pronar, po sinqerisht ke folur keq edhe ke bërë gabim. Okej, do të flasim, do të flasim keq, okej. Ke bërë gabim o vlla, ky është mendimi im, unë Mbase ne ta duam të dorezot. Tamam o vlla. Do bëjmë një lojë o shok me dënim apo jo? Po re do bëjmë, si do bëjmë? Me çaj kemi. Me çfarë do duan çunat qoftë lozin, qoftë lozin, lozin pa dënime. Me ça? O vlla, qoftë do lozin me dënime mirë, qoftë do lozin, lozin pa dënime o shok. Me çaj kemi? Me çfarë doni? Unë loz si me dënime si pa dënime s'e kam problem. Me çaj kemi pronar? Ça duash ti? ore? Klevis, me çaj kemi? Sa do lozim me dënime ne? Hajde, me çaj kemi? Kush u mbet një buzëqeshje? Kush u mbet një buzëqeshje. Po ç'të të them një valla që ore, O vlla, hapi lojë me një balen dhe me një balen kapi leku dhe mori të dy si fillim. Si fillim, ala? Po. Po mirë, unë dakord, për mua në rregull, leku dhe muri, leku dhe muri, me balen, me balen. Ore, unë s'prish qejf. Unë Po dakord. profesor, dale pak, o, e, dale pak. Një Më sekondë. rob ti o bo ky më keq na Klevisi, vlla, hape lojën o shok me balen leku dhe muri. Unë se një lojë. Kam hallë me Klevisin, o shok do Ore, lush hajde, apo sqaro lera më muhabetin, betë. jo shok, vazhdo programin. e. Luj lera më betë, ju më betë, shok, do lush apo jo? Dale një sekondë, më prit. Dale një sekondë, o baba, ë kam pa. Me çaj kemi, o vlla, qysh e kemi la kollitje. Profesor, nuk kemi në avion, kush të kesh mundësinë gjuma, kam vlla. Të kam avion. Ere vlla, ja ta thotë babare se vetë e pranua të bu. Ore, pranova unë ere, po puna e se plasi lufta mo, njishe ti? Kush e? Plasi lufta, nuk e peti? Ta luftën. Ore, ranë avionët në pista, ore. E, Ore, ne nuk na gjullë ne njeri ashtu po zhytet ju. Për zot. Ra piloti në ore, avion. po ta, ore pronar, ç'i ke këto muhabete ti, pse kush u ka lënë juve pa gjuajtur? E mirë, këtë thoj, bravo. Ne Allah. për çfarë dhe muhabeti për një bën, më o shok? fiks. Unë e, unë e mora avionin vllai. Tani pronar, me sa do ta vënë basi ti për 3 ditë ndërron emrin. Ma ma dha profesori avionin, ma dha privat le. E mirë, o, Po lera se ndërron se dim që ndërron o profesor, po do bëjmë lojë apo se dihet që ndërron. Jo me me tre ditë po pastaj ta marrë telefonin ndërron direkt. O vlla, unë e kam marrë avionin o vlla. Jo, unë thjesht më erdhi më bëri përshtypje se tha le të jetë kush të dojë, tha le të jetë mërzitur Po ku DJ se me ka flet ti unë valla, DJ. Ore vlla, ai që është gangster, ai që është gangster nuk merret për këtë Ore rri këtu ta shikon ne ajo vlla, shtyn kohën. E di kush është o pronar? Lere mos përmend emra këtu, o vlla. Ha? Dërë vlla, ha. Është njëri me emër që të ka marrë telefon para sa ditësh. Jere mirë vlla, çaj kam bërë unë. Hape lojën. Hap lojën, vlla. Ça ça ka të thot? Ça ka të thot? E kam sha Do lush apo jo, o shok? Do lush Ore, apo po jo? nuk ti kollon Po mirë pronar. vlla, ju s'po e pranoni. Ore, nuk ti Me kollon çfarë mirë. kemi? Ore, i bie ti je pronari i Klevisit sot, o vlla. Po si ore, hajde ore, hajde. Po kështu si i i bie, bie, se se aty ti je Vlorës, pronari i o vlla. Vlorës, Klevisi na Vlora. Po, pse ai I bie ka ti je bërë pronari i pronari Klevisit. Jo, është Ai sigurt. që ka për pronari i Tiranës, do me thënë pas ka gjithë Tiranën. Po kështu pretendon ai, o shok. Po pronar, Hajde, pronar, hajde. qetëso vlla, pronar. Do bëjmë ndonjë lojë apo jo? Po ore, e Po kemi nuk me je lekun me e dënime murit. o shok, po foli lojë se me dënime. Me me lekët e muri. Po, Po. pesë herë lekun Maria. e Një murit. like të gjithë, like të gjithë. Çuna ecim si për dy një, për dy, çuna goca, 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 çuna për goca ka. Erdha. Bëni like të gjithë. Spinoza. Po, po, ka, ka, pronar ky. Po vllezër, o, o, po hajde se Gjithë Like ka. të gjithë, like të gjithë, like të Këto gjithë, gjëra, o like të gjithë. vllezër, i lini komentet ore. Se do u bëj blok të gjithëve. I lini se s'më intereson, mos e s'kam sha njeri, s'kam bërë njeri. Hajdeni tash. Doni të bëni nai like, bëni. S'doni të bëni, mos bëni. Hajdeni, o vllezër, bëni çik like, o zëmat e vllai. Bëni O like zëmat të e gjithë, vllai, bëni bëni like të gjithë. Se po, A do të na koka Ky më. vetëm o vllezër, po po motra pse Hajde stop. u rritim mami bot, o vllezër. Hajde mos ta lini këtë lojë, o zëmat e vllai. Bëni çik like, bëni çik like. Bëni, bëni çik like, mire ka, bëni. Bëni pak like, mos rrini e kotëre, çuna. Na tall profesor, normale që tall profesor. Ore, bëjmë shakare, nuk tallim, Ndrema, po, vlla. pronar, mos i ngatërroj gjëra, Ndrema, kam gjithë. fare. Tallja është e madhe, vlla. Bëj famshëm pronarin 5 veta live çdo natë, po shumë mirë ti ke Pronar, tani një një vetë sekond. pse mos e ke. Unë këtu tallem po të jesh tek ata 5 top lista e TikTokut vlla. Kur të vesh atje ki kujdes. E kupton? Faleminderit. O Sabrina. Tallem unë me ty që je Hajde allergji. vlla, se bëjmë shaka tani, o burr, hajde do lozim. Po e po ta kuptosh te mëne. Po çon. Po bo bo. Pre mos pi mall Hajde, drejt palestër ri. Çuna ecim si për dy, çuna goca, foli lojë se profesor. Po eri. Malli, unë bëra gjithë ato të loja me dënime tani, o burr, jam lodhur. Për dy, o çuna, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy, Vazhdoni, vazhdoni, dy jeni për dy, eri keq jem profesori, do më mirë. Like të gjithë për herë dy. o. Çuna ecim si për dy, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, Po çuna te goca, Sara i çuna bën goca. pa falja. Po, lidhe këtë desaren ti, se kanë ngatruar live-in. Lekun dhe muri valla. Për dy, o çuna. Ecim si për dy, çuna, çuna, çuna si për dy, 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 për Për dy, dy, për dy, për pesë, për dy, për dy për pesë, për dy për pesë, për dy për pesë, për dy për pesë, O për dy për eri, pesë. për dy, për pesë, Gjithë o me trafik, o çuna. një zjarr, se jam me dorez. Ka na iri dorez Për të. pesë, O, të gjithë të katra. çuna. O rujti i madh i Zot. Ore Diona, o Për dy, kush ka për dorez, pesë, penali, ore o, Diona, o ti stop Zot, o Për zemre dy, madhe. për pesë, ore, o. Kush ka na një dorez, Oli, o vllezër? o të gjithë Kush ka na të një katra, dorez? Maria. Kush ka na një dorez? Na hidhi një dorez, na O, klevi. bo, bo. Doreza, re, o djema. O vllezër, kush ka na një dorez? S'ma ta me një një vërtet. Ore po me çaj kishim lojën nëse s- nuk tha Me gjithë. balenë, me lekut e la muri, la pesë herë goditja. You O understand? zemra, Hajde u kam punë o vllai, o zemrat e vllai. Hajde një Po vazhdoni. motrat e vllajt. Bëni like. Kepe njëri në një gjë. A vlla, na iku Jo erdyshe. vëllezërve të vllajt, po flet pronari, mori ai. Bëni like. Mu më duhen ë, çuna për 2 minuta që të futem në anglisht se mbyllet kjo tash për 3 minuta mbyllet kjo. Natën e mirë o zemra. Më duhen se s'bon 4500 pikë. Tenxherja la pastaj. jo. Që atë nxjerrë apo? La pastaj la tenxherja, Për jo 1 la minutë e tani. 50 sekonda më duhen Po, po, mos e 4500 rri mendjen, pikë. bro, mos e rri. Ha? Më duhen 4500 Mos e pikë. rri mendjen fare të. Jo, re, jo, se vrasi mendjen e ore.